Të presim të shohim se çfarë do të ndodhë në policinë e shtetit. Rikthehemi pak tek zhvillimet politike. Po nis pak me Arditin. Ardit, çfarë si janë pritur drejtuesit e rinj politik të Partisë Demokratike? Çfarë po ndodh në Partinë Demokratike? Ka pasur pritshmëri të ndryshme për drejtues politik të ndryshëm. E them këtë për shkak se jo të gjithë janë pritur njësoj. Fjala vjen nëse Luciano Boçi në Shkodër është mirë pritur si nga strukturat e partisë atje, por edhe demokratët në përgjithësi në Shkodër, që pavarësisht se është ky mentaliteti që në Shkodër është pak e vështirë që të pranojnë në thonjzat të huaj që të drejtojnë politikën e qytetit. Në këtë rast, për zotin Luciano Boçi, nuk ka qenë kjo problematik, të paktën informacionet që unë kam. E njëjta gjë mund të them edhe për, po them, për Kuksin, ku nuk është se ndryshon drejtuesi politik në krasi me 2021-shin mbetet Flamur Hoxha, po ashtu e njëta situatë është deri diku edhe në Dibër, në Elbasan, po ashtu me Ervin Saljani nuk ka pasur kundërshti publike apo të forta, po ashtu edhe Ivi Kaso është pritur mirë në Gjirokast, në Korçë. Ishte i lapsus freudian pasi është diskutuar emri i tij. Është diskutuar emri i tij. Po, disa herë. Ndërsa për emrat e tjerë, për shembull për zotin Gjek Markaj, nuk është se kanë qenë pritshmëritë maksimale apo ka pasur disa zëra kundër për ta drejtuar sërish ai qarkun e Lezhës, pavarësisht se edhe në 2021-shin në një farë mënyrë ishin bashkë drejtues me zotin Mark Marku. Këtë herë ka pasur disa zëra kundra për hir edhe të përplasjes fort që ka ndodhur Partia Demokratike në 3 vitet e fundit dhe lëvizjet e shumta që ka bërë nga sa në një krahun tjetër zoti Gjek Markaj gjatë këtyre 3 viteve, po ashtu kundërshtit forta ka pasur edhe për Gazmend Bardin në Fier, i cili në një farë mënyrë gjithashtu nuk është mirë pritur nga personi që drejtonte këtë qark politik tërë vitet e fundit, zoti Luan Baçi, i cili... Dhe ka qenë një nga zërat ndër të paktën zotit Berisha në të 3 vjetë. Pa tjetër, ka qenë ndërmbështetësit e parë, zoti Baçi, por edhe ka qenë ndër të paktit që kundërshtinë e tij e ka shprehur haptaz qoftë në mbledhjen e kryesisë, ku në mënyrë demonstrative është larguar pas fjalës së zotit Berisha, por gjithashtu edhe në deklarata dhe në daljet e ndryshme që ka bërë në media, madje edhe në Euronews Albania ditën e djeshme, i tha hapur ato mos pëlqimet e tij. Po ashtu harrova ta përmend në fakt edhe zotin Spaho, i cili është në mesin e të pakënaqurve, duke qenë se ka qenë drejtues politik, nuk e ka mirë pritur zotin Kason në Korçë ose ardhin e tij në Korçë, por përveç ti, gjithë pjesa tjetër e enturazhit politik të partisë nuk ka pasur problematika. Në Vlorë nuk ka ndonjë ndryshim, edhe pse ishte krijuar një pritshmëri se ndoshta qarku mund t'i besohej Ina Zhupës, por siç duket ka qenë një kapërcim i madh edhe mes eksperiencës së Bujar Leskaj dhe energjisë se Ina Zhupës është zgjedhur në fund e para. Nuk ndryshon as Gjirokastra, por këtë të fundit ka pasur po themi një lloj reagimi jo pozitiv në mesin e disa demokratëve, të cilët po themi kanë kritikuar këtë vendim për shkak të rezultateve që ka marrë Partia Demokratike nga 2015-ta deri në 2023-shin, ku vetëm sa janë filluar humbjet. Një batutë që po lexoj në rrjetet sociale, Kalaja Gjirokastrës dhe Tritan Sheu nuk ndryshojnë. mund të qëndroj, ndërsa nuk ka shpëtuar në fakt edhe pa kritika Tirana, që është, po themi, qarku më i rëndësishëm, edhe torta kryesore për cilën do të luftojnë partitë e mëdha, por edhe partitë e vogla, si ato të zotit Shabani. Se do të them pra të pyse për disa detajet tjera që përmëndon. Partitë e reja. Partitë e reja, lapsus. Partitë e reja. Shabani, përgjithsisht, Partia Demokratike është partia më e madhe në opozitë dhe duhet ishte lokomotiva e të gjitha forcave të tjera opozitare për që janë kundër pushtetit. Mund ta bëj Partia Demokratike me të paktën ne kemi shohim vetëm një pjesë, 12-ën e parë dhe drejtuesit kryesor që do të jenë zoti Noka dhe Paloka që do të jenë koordinator të fushatës me të de facto. Po, ushtruesit e detyrës sekretarit, nëse mund ta themi kështu. Po si fillim duhet të dalin nga koalicioni që kanë me Edi Ramën. Pra, Partia Demokratike aktualisht është një qeverisë me bazë gjërë, janë në bashkë qeverisje me Edi Ramën, formalisht, nuk po flasim për konspiracion këtu.
Po flasim për grupin parlamentar të Partisë Demokratike, i cili është bashkangjitur ku i parlamentar të Partisë Socialiste. Dhe për vendime të rëndësishme për Edi Rama, si që është amnistia penale, për të falur ata që na kanë vjedhë neve parat, të cilët i ka dënuar spaku, për të falur ata që kanë vjedhë votat, përfshi dhe votat e PD-s, Partia Demokratike i ka leverdisur që të bashkohet me Partinë Socialiste dhe të votojnë këtë. Janë bashkuar prapë rishtazi për një sistem zgjedhor që është kundër interesit qytetarit shqiptar, është kundër demokracisë, madje është edhe kundër Partisë Demokratike vetë. Kështu që si fillim ata do duhet shkëputen nga të dalin nga qeverisja. Kupton se edhe Ilir Menda ka qeverisur në farko me Edi Rama, këta do të dalin një herë nga bashkëqeverisja, pastaj të luajnë rolin opozitar. Pastaj cirku i Tiranës që herë bëhet me ari, herë bëhet me fishek zjarre, kjo pastaj është për cirkun e Tiranës, kjo nuk është politik. Politik do thot që ti ta përdorësh pushtetin qytetarët kanë dhënë në parlament, dhe jo vetëm, për ta penguar abuzimin e qeverisë. Po në qofë se ti voton të gjitha gjërat që qeveria do, praktikisht, si më pjesë opozitës. Mirë, qeveri teknike, mund të ishte ndoshta kjo një garanci për zgjedhjet lira të ndershme? Po kur ka qenë? Ska qenë, po kërkohet të bëhet. Shiko, Sali Berisha ishte kryeministër dhe i humbi zgjedhjet. Në 2017, këta qeverisën pra bën formuan qeveri teknike dhe prapë i fitoi Edi Rama zgjedhjet. Pra, kur ka qenë kjo qeverisja teknike zgjedhje? Shiko, këto janë, këta dalin vazhdimisht, se keni parasysh që kjo është një strukturë e ngritur mbi mashtrimin. Pra, si fillim mashtrojnë këta kryetarët e grupë seksioneve, degëve, etj. Edhe ata pastaj shtrihen territor për të gënjur militantët, për të fituar kohë derisa të vijë zgjedhja. Dhe këtu historikisht thuhet që do ketë zgjedhje parakoshme. Kur lodhen me këtë, fillon thonë do ketë qeveri teknike, kur lodhen me këtë thonë do ketë mosbindje civile, mbaron kjo kthehen prapë tek zgjedhje parakoshme, pastaj qeveri teknike ke mosbindje civile dhe gjatë sa kohë që vazhdojnë edhe sajojnë barcaleta të tila, vinë zgjedhjet, s'ka më kohë tashi, sepse do bëjmë listat, kemi fushatën, edhe fillon cikli për sëritë për 34 vite. Kjo është fatkeqësia këtyre, se kur e kanë bërë herën e parë, edhe i mund të kenë gënjur njëri. Kur e bën për 34 vite rresht, s'gënjen më do të më njëri tash. Pra, s'ka sens. Ardit, qeveri teknike e protesta primare. Duket këto të treja do të jetë fokus. Më fal, primare është gjithashtu një nga barcaletat e kohës. Shiko, Zoti Shabani, si po them kundërshtar politik, ose kundërshtar me të gjithë, si me atë pjesë të opozitës që drejtohet nga Zoti Berisha, apo edhe me majorancën, sigurisht i takon të atakoj dhe të sulmoj nga do që të mundet përfitoj pasaj që të mundet duke goditur nga gjitha, po themi, frëngjit e mundshme dhe pasaj të shofim qa do bjerë poshtë që ti bashkoj dhe ti hedh në shportën e vetë të votave. Edhe kjo ka rezultuar disa ere sukseshme për hirë të së vërtetës. Ka shëmbuj që parti në thonjë za të vogla ose të reja, duke sulmuar nga gjitha krahët, arrin të mbjetojnë edhe të prodhojnë atë rezultat. Për Zotin Shabani... Pra ndaj lindin parti të reja, që janë, nuk janë dakord me... Për Zotin Shabani, do të shojmë se sa do tjetë e sukseshme, edhe pse në 2021-in nuk rezultoj aq produktive, edhe pse duhet thënë që ishit rishtar dhe pa eksperiencë. Tani e keni dhe eksperiencë, por jeni queni prapë të rinjë. Për të këthyrë të përgjigja e pyetis. Do të përgjigje unë tani. Do të pyes edhe t'jam... Kjo do ja përgjigje për këta, sepse Zoti Hoxha e paraqiti këtë si kur si një strategji që ne sulmojmë këta të do thënë të mashtrëm dhe të strategji. Jo, dakord. Nuk unë i sulmoj këta si i ri që kam parë 34 vjetë si këta kanë kap shtetit. Pra, këtu nuk është se unë po sulmoj për dëndë dhe për sën me shpresën që do mashtroj dikëj që pastaj dhe iki nga këta dhe do vitë votoj këne. Thelbi është, unë si i ri, e kam parë që këta e kanë marë shtetin peng, dhe nuk është vetëm njëra palë, janë bashkë. Unë i shofë në universitet, universitetet publike janë kap nga bashkë, pra njëri e ka PD-ja, tjetëre ka PS-ja, dhe pasaj birokatë, spitalet, sportin, ekonomin, pra ky është fakt, dhe unë këto nuk e shohë si një person i angazhuar politikisht, e shohë si një i ri. Dhe nga që jam një i ri, që nuk shofë perspektiv pa luftuar këtë klasë politike, jam angazhuar në politikë. Pra, nuk është kjo si një teknikë mediatike. Dhe më thënë, kjo është bine ime e thellë, që pa hiku këta të tre,
nuk zhbëhet kjo kapja që i ka ndodhur shtetit dhe nuk hapet.